Çka mendoni ju, çfarë të mira i ka sjellë Albini Kosovës? A, a ma shumë Albini a Hashimi i ka sjellë të mira Kosovës? Albini që 5 vjet i ka sjellë shkatërrim shtetit edhe popullit. Që tash të shkoj në Armeni. Kurkush s'e bën ke hesap. Ti je kryeministër në detyrë, as ki parlament, as ki qeveri. Me këtë tonë shkoj. A? Hashimi, edhe në luftë, në shpi teme, u konë, unë s'jam konë në shpi, unë jam konë në Zvicër. Edhe në Dremjak e kam kasetën e videos, me Rambujën, edhe me Agim Çekin, do është omra, ky del në tarracë si princ thojt Hashimi e kam video, kur dush ta çoj. Edhe, Kur dolën me hec, tha, ku met kallashi, një çikë e Petrovës unë. U konë në që kjo aja, tash u martu, të qe qe, edhe aja i shkon të e moj kallashin. Është dëshmitar. Kur erdh puna në Hagë, në Hagë, akademik Rexhep Qosja ma të zotin në komb shqiptar s'ka pas. Ai ja ka lon dorë Hashimit. Edhe Rugova u konë po dhe ai ja ka lon Hashimit. Se 9 vjet ka bo mashtrime po, po Po në Rambuje, po. Në Rambuje. Po dhe ndërkombëtarët e kanë përkrah Hashimin. Se krejt e din në Cyrih shkencat politike dhe në Vjenë të Austrisë, pi studentëve ma i zoti shkon Hashimi. E Albini po thu veç dam i ka sjell Kosovës, a? Albini veç dam i ka sjell Kosovës, a? Albini veç dam i ka sjell, përçamje. Shqipni ka bon përçamjen, Maqedoni përçamje, Preshevë përçamje. Se sot, kur, ku janë institucionet e Kosovës? Mm. Sot momentalisht jem pa kryetar, Pa parlament, pa kurgjë, udhëheqëse e, e presidentës. E, e çka mendoni kush i ka fajt çto që sot zgjidhet presidenti? Ky ka frenimi më i madh, Koshtunica që i ka më të mëdha është Albin Kurti. Po, a? Po, për, e, për shqiptarët Kosovë. Po. Po dhe i ka për shqiptarët Kosovë. Çka tha ky deri tash, më shqetësohet, se na shok je. Po. Asht nëse ke fol me ven. Kështu. Albini Tash a u me ven a me ven, na shohim popullin, na vlerësojmë popullin. Populli e ka poe, në tubim ndërkombëtar a konë, ti the kërkush që ka bo hesap. Bota e ka poe, në tubim ndërkombëtar, o përshëndet me shumë figura botnore. Tubim botnor, tash ndërkombëtar. Po se Rugova, gjatë 9 vjetë e shkojke në Amerikë, e thirrën në përkafë. E, unë të ngova. Po. The, Hashimi ka luftu, Hashimi ka thonë jem konë larg javë të luftës. Kush ka rrejt që ka luftu Hashimi? Jo, unë i kam faktet. Pa i ka thonë jem konë larg vija Po le bre ti atë punë atje o Haga tjetër sa. Ani e lëmë qashtu pra, rregull. Rambuje. Po. Rambuje rolin kryesor ta ka krye Ibrahim Rugova 1, Amerika 2. Jo vallahi, Ibrahim Rugova kush nuk e ka bërë. Rreth 20 përpasu. Ngo mirë. E tash e, e përmene presidenten. A? Pa presidente po, tash. Po, pa president. Ë Siç dihet, opozita e keqe nuk ja boni votat ë ë që pa emrin kjo e nominunja Feride Rushiti nuk ja bon votat për me bo presidente. La ilaha illallah. PDK e jote, po. LDK dhe AAK, 82 vota. 82 po. vota e kanë bo zajednicës për mu formu zajednica. E, domethonë po. Ferides nuk ja bon votat. Çka tha dhe tjetër, tha Joe Bideni. Bo, Joe Bidenin, bota e ka ndëgju tu bo me gisht. Që ky Hashim Thaçi, ka me konë George Washingtoni i Amerikës. A është e vërtet? Po. E boni George Washingtoni të Kosovës. Po. Joe Bideni. George Washingtoni e Kosovës. O shkue George, Joe Bideni në, o, o shkue në Pentagon, po? në State Department, në Senatin Amerikan, po, po, o shkue po. në Shtëpinë e Bardhë, o shkue, ka lobu e ka thonë Hashimi mu bo president, edhe o bo Hashimi. Hajde, hajde, çka boni Hashimi? Unë flas veç me fakte. Shkoj qiti lule në Grackë, komuna e Lipjanit, edhe tha kështu, qiti lule u përkol. Këta 14 serbë që janë vra, ata terrorista shqiptar, duhet me dalë para drejtësisë. Kush kënë ata terrorista që pas kanë vra serbë? U që kësi ka thonë. Tjetra, tjetra, shkoj u fotografu me Putinin. Kap telefonin, unë s'jam konë aty. Veç flitet. Kap telefonin Joe Bideni, Hashim, pse shkove u përkule te lapidari i shkive në Grackë, edhe the terroristat, do të në të para drejtësisë. Dëgjo, Ja, ja, kjo ja, më shumë se vërtet. Po jo, për shka në gjuhë që për dëgjoj. Tha unë, unë tha jam demokrat, Hashimi. A demokrat po. Po mirë, për fotografin me Putinin, çka lype me fotografu? Unë fotografona me krejt kryetarët e botës, po, po. o Joe Biden, falenderit që më ke bo president. Hashim, me krejt fotograf, me Putinin jo, unë e du me krejt, Hashim jam me mu, jam me Putin. O Joe Biden, unë jam kryetari i Kosovës, faleminderit. Po, mos ta zgosmi shumë, po. E dëgjo. E çka boni? Shumë, po. Joe Bideni i kish thonë me telefon. Supozohet se unë po? që më konë aty. Çka i ka thonë? Bëni gati koferat në Hagë. Po. Edhe erdh aeroplani Amerikë. A ka marrë? Po se.